Dy turist belg që kishim mbetur të bloquar në kanionin e GPS janë shpëtuar nga policia pas 5 orësh kërkime. Blut njoftojnë se turistët kishim mbetur të bloquar për shkak të terrenit të vështirë dhe kishin të pamundur që të dilnin nga kanioni. Pasi u bë lokalizimi i tyre, u bë mundur edhe nxjerrja e turistëve nga kanioni në gjendje të mirë shëndetësore.